Quhet Edion Gjoni dhe është në origjin nga fshati Këmishtaj I Lushnjës, djaloshi I cili sfidoi ujërat e ftohta të Adriatikut duke arritur të kap I pari kryqin e hedhur në ujë. Ashtu si kurse është bërë tradit prej vitesh, edhe kësaj here në zonën pran kalatës nr. 4 të portit të Durësit, u zhvillua me pjesëmarrjen e shumë të besimtarve të krishterë ceremonia e ditës së ujit të bekuar. Heroi I kësaj dite, I cili është njëkohësisht edhe student I Akademisë Teologjike të Shën Vlashit në Durrës, u shpre të jetë emocionuar për këtë arritje. Shkëzuar ditën e ujit të bekuar. Besimtarët e krishterë në mbar botën kremtojnë sot ditën e ujit të bekuar. Në kalendarin ortodoks, 6 janari njihet si dita e Theofanis, ose festa e dritave, që herët në mëngjes në kishat e vendit është zhvilluar mesha dhe ritet fetare të kësaj dite. Tashmë I bekuar, uji është marrë nga çdo besimtar. Sipas tyre, ky uji ruhet për një vit dhe konsiderohet mbarësi. Në mënyrë më të veçantë, uji I bekuar kremtohet në Durrës.